Sali Berisha qëndroi në të njëjtën linjë me Ilir Metën, sa i përket pretendimit të përbashkët, se pas veprimeve të spak nga eksponentëve të opozitës, qëndron regjia e Edi Ramës. Ke dyshim ti që nuk është Edi Rama prapa gjaut politik nga opozitës? Por kush mund tjetë tjetër përveç Edi Ramës? Kush është aju që kontrolon totalisht skapin? Pa nuk jam unë këtu që para jush kam denoncuar takimet e fshehta Rama Dumani. Duke kaluar të problemet e veta me SPAK, sa i përket çështjes së kompleksit Partizani, ngriti pretendimin se prokurori Arben Kraja është në konflikt interesi. Arben Kraja, duke ditur që është larguar si hetues sigurimi nga sistemi i drejtësisë, me një iniciativë personale të Sali Berishës për ligjin, nuk punë të mirë të ai këtë detyrë. Ligji atë nuk e lejon të jetë në SKAP, ligji sotshëm. I sotshëm nuk e lejon të jetë në SKAP. Ka një nem, ligji që nuk e lejon të jetë në SKAP. Ai është aty, edhe kryesoi dhe SKAP-in. Me dëshirin e tij, komentoi edhe zërat për një riafrim mes Edi Ramës dhe ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj. Pikërisht se e ka lepurin e tmerrshëm në bark, e dish po bën. Po kërkon të ka bë miqësi me Fatmir Xhafën, drekon dhe darkon me te tani, sepse don të ndryshoj ligjet, ligjet e përgjegjësis shpërdorimit detyrës. Po, dhe ligjet tjera, në mënyrë që të shpëtoj me nderin e ti pasi të lejë detyrën. Po. Berisha garantoj se aksioni opozitar do të vazhdoj, teksa nënvizoj se edhe Komisioni Europian ka denoncuar mohimin e të drejtave të opozitës për krijimin e komisioneve hetimore parlamentare.